Marrëdhënia e qytetarit me shtetin ka qenë gjithmonë shumë komplekse, por puna vështirësohet disi këtu në Shqipëri kur bëhet fjalë për ish-pronarët tanë, ku bën pjesë edhe Ramadan Kafsha. Ai sot do takohet përsëri me një përfaqësues të shtetit. I ndjekim për më tepër Ramadani dhe Gjini. Ua, më dënë! O, më kush? Ua, më të kafsha! O, po, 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 erdhe! A je të zdrep e të vjet hëp? Se ishte në jerë kjo? A je të zdrep e të vjet hëp? Prit ta gjej jerë unë se. Më mirë jam të zdryp të të hyp. Hec e dej, hec e dej, hec e dej. Po je, ku je më ja, që ke po më ja? Që ke po më, kur për në takoj qik, më boj qik, opa, boj qik, opa, boj qik. A, që është ledre, Pa e boj qik aty. Opa, opa, ka fat, zotë, moti. Sa e lu bilin, më sa e lu, unë Hajde, më të kafshë që të ka shteti. A, se shtat pas ka ardhë? Po. Pas ka i gjo me të fot me Ja, ja, nuk ka gjë, veç i vogël shumë. E, e, më dënë, hajde, hajde të mos e dike se ka shteti me oferta. Me oferta, se i ka ra çmimi shtetit kështu? Po shteti nuk blehet ti, nuk i uli çmimi. O, ofert me nejtje, me Qa nejtje. ky shtet më jap me ofert pa ulje çmimi më jap? O, Qa ofert me nejtje, ofert me nejtje. O qatu e nrejt më, hape nejë llafin më ha. Ka të thot gjinë ofertën si ka shteti për të, veç me i fjalë ti. Po më dhe llaf në burit, si kipte të heq pa din, si ke bo shtetit në gjykatë në Strasburgut që tje. Se e keni më të kërë shtet demokratik të, të hudh në përgjyqe për prone, të va prone. Unë kom qenë Strasburg, asnjëherë, që e Strasburgu? Jo Strasburg, mërë zotri, Strasburg. Pa i so jo është mos si të neqe si lamërin, si me thirë, o katnaro, do e kthej kaptinën e. Si ti thush, o Gjino, prap do e kthej kaptinën. Ha qyrë të bëjën. Si dhe e këta qore, si dhe, gjëmu. E di si oferta e më dhe... Ma, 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 Oferta, o. Lini më shtatë. Sho kjo ofertë, si me të lirën grun të me të më shtatë qire? Ja më jau, e pat boje ka tre gjyshi im këtë apostol kafsha. Apostoli? Po e. Pa ju e jeni Tironë, që do kërqarë të jeni e vlla. Po jo më ja, ai e ka pas emrin Sefedin, pa e patlon emrin Bixhozën ja vun apostol. He, Mërë fal. vesh po jo. Po Ene- qif. Ha që bigjës gjithini, që bigjës. Unë e lej Selvijen vallaj, pa do ajo me mlon, ti e di qa se ku qedër me Po ja. gjeni më si të vjen, oj. Si më të lej Po Selvijen? nuk e të frikësh, po si të vjen të. Pa haj qite që të bësh. Puna o me lon tokën si kem Tironë. Të lejën tokën që në Tiron? Po. Mja apësh ti mu, qërë do mja apësh shtatë fishën? Do t'jep të le tokën si kem Tironë ti, e në t'jep shtatë fishin e shumës. Kjo ishte 1 me 7, ti Po. t'jep shtatë fish në sumës. Ja me, që Le tokën, Unë i bëj gropën këtu, edhe nuk e lej Po, e tokën. më dë. Se e disha që do t'dil që këtu Nuk ka qote, gjemu, le i dëlim tokë këtu të më Tironë, e në merr shtatë fish në shumës në kala dodës. Në kala dodës e? Po. Shi du në kalan e dodës më, një ku e kom kështjellën time, unë Selvien. I këlla, le me autoktonin tokë të vetë me ja, qire do që mbjem Po qafë. për nejme, për nejme, se ju autokton tini jini këshuar ti, e një duhet me ju shpërhapi qik, si të shtohen jeti, se jini damote më zhdukje e sipër. Që thu me gamor, që damote me ja. Ka strevec më zhduk, jo më roshti perim tjetër më qëtë... Speci, spec, speci më zhdukje e sipër, mos e harrova drejqit. Speci më zhdukje e sipër, ho. Dulëm specien, e? Pa. Ne na racë veni specie jetina, ytë gjithë në E, tokë tonë ju. gjemu. Lene më ja, e këna provu, nuk rritën Tironsin tokë qetër, nuk ecën Allah. Kep të kërku! Që të kërkoj më ja, Ka lënë dodës, kep të kërku, s'kep të gjetë! Që du më kalan e dodës, po të thomi. Ke për- Masani, me unë e Selvia nuk na puno më. Prej tjerë. Thash se të në bregët më somë. Mos të Prej të drejt, Ajë. o zotri, unë po thon ti mu më ke pas thonë si tim si këtë mosh, ca pitën e drejt. Pas ka ngel fiksime? Jo, jo, po si me Ja, s'ma me beti unë ta... këtë mosh qaj në tepsinë e byrekut, po nuk na puno më menja me bo kalamaj, po të thomi. Aha, mirë, pra. Që do në bollin ashtu. Nuk e preno? Nuk Po du. ke për të bref si Tironë si mos hipotekës. Nuk du më Mirë ja. pra, po sigur si kësaj ofertë të ishtoj me një super ofertë, Ha më qarë ofertë. të të falim e në 5 km lumë. O, lumi jot. Pa që do lumin unë më ja? Ta mjell me shure? Pa jo, po të dha. Pa e merr lumin ato. Bëj plazh 4 me 5. Bëj rezervat. Plazhi 4 me 5, thot me ja. Do e bëj rezervat. Pa jo rezervat peshqit,